Po, po hinke, sa ma fele po dalke. I në dele. Misi në dele. I po hinke po dalke. I hinke dalke. Oshtë, tash është një pytje shumë e mirë. Një lugë tlyn, krejt botën e përlyn. Ja, se dina. Sërëzisht, menoni pak. Një lugë tlyn, krejt botën e përlyn. Do më thonë është në... Okej, së së përku të me thonë. Jo, bellojnë se... A e din e kusho? Ja, unë e... A e din? A e din kusho? Jo, bellojnë. Dile, mërë. Jo, se kësha ditë. Aj, të fa, e mësut? E, ju rujtë zoti, faleminderit. A t'ja pëpaj? Bërë, që ti? Që, një lukë t'lyn, krejt botën e për lynë. Kush mundet më kanë? Vallaj, më falë, po sh... Dile. Ha, di, ha, pa, ha, pa, dile. Shë edhe kam dhe ati shumë këtan që keshke. Pytja jo në sotit për Kosova, më fëzë është kja. Një lukë t'lyn, krejt botën e për lynë. Kush mundet më kanë? Një lukë t'lyn? Një lukë t'lyn, krejt botën e për lynë. Ja, nuk di shaste. Serëzisht? A përdën një t'lyn apo vaj? Vaj. Vaj. Tlyn nuk, ja, nuk tlyn nuk përdor. Okej, okay, tlyni është ma i shëndechëm, po është ma i mirë. Jo se edhe... ma e rëhon, është farë shëndechëm. E të kushon një lukë tlyn këtë botën e përgjim. Po, jo! Që të kalëzojon, dili, ma i. E, faleminderi, qëmë. A, një... Zotë të mëftë, ja, zotë të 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 bashkë dhe më. Hajme. Isha Allah. Më zëllë i tyse. Pytja, pytja është kja. Hajde, allo da një. Një lukë të lynë, krejt botën e për lynë. Dhe zotë të rafë të kështë. A keni? Pse më më mbratë të oti mu? A së të djënë gjëna? Pytjen e më ne. A... Një lukë t'lyn, krejt botën e për lynë. A ki ha t'lynin t'ja poterin? Aja. A vajnë? Ty pasionën e. Përime me vajnë e, për do një shpe? Për shka? Me përgjit, me ndërejt. A, normal që? Vajnë, jo t'lynin. Po për shka një lukë t'lyn, krejt botën e për lynë. Ja, shto s'pe desha. Se rëzisht, menuë, menuë. Një lukë t'lyn? Krejt botën e për lynë, krejt botën aja. Po hec ki qashtu? Zvajore. Po, se në zesh po. A di ku shon? Dili. Haj. Po pëse më mje këzot? Vlujte, vlujte e shërpitit. I ta dhe. Ja, po stoj, në kri. E kri, ma në vesat, ma në këndore. Vëllë e mirë ke. Haj, gano. A më so vec, ashtë kushe, hajt, një lukë t'lyn këtë botën e për dy. Po dili ke. Pa, hajt e para. Moj, da. Ja qëllova, e prejtë, e qëtë të shkërën në qëllova. E prejtë pjesë. Da, zame, po këna me prejtë. Ko po pytje? Ja, po këna dhe një pytje. Hajt, ola e një jazë. Mytët për mytët, dele rezitët, ko shanë? Mytët për mytët, dele rezitët. Shytët për mytët, dele rezitët, ko shmët nuk? Ko shytët për mytët, dele rezitët. Po, po hinke, sa ma pëllë e vodakë. I në dele. Misi në dele. I po i ke po dalke. I ke dalke. Po mëtke, po për mëtke dali për po dalke. E po rëzit ke shtriga. Zëtë e rëzit. Pikena. Kusha? A di kusha? Kofi janë bunard. Kofi janë bunard. Si a fësja të shkatë që jatër me kofi janë. Ha ha ha!